rreth flamurit të përbashkuar me një dëshirë, me një qëllim, të gjithë atij duke u betuar, të lidhim besën për shpëtim. Prej lufte veç ai largohet, që është lindur trasor, kush është burr nuk friksohet, po vdes si një dëshmor. Në dorë armët do t'i mbajmë, të mbrojmë adheu në çdo vend, të drejta tona ne si ndajmë, këtu armisht, s'kan vend. Se Zoti vete tha me gojë, që kombe shuhen për mbi dhe, por Shqipëria do të rrojë, për të luftojmë ne. Ishin emocionet e para që shkruajtën me pen lirin. Ishin vargje që do të këndoheshin brez pas brezi. Nga ku do të buronte bashkimi, ekzistenca dhe krenaria për gjithçka Shqipëria është. Zoti kryeministër, në qytet po vjen sa boletini. Flamurin. Si urdhra. Se na erdhe is, qofshka më mbarë, e pasim për jetë, Shqipërinë e lirë e sovranë. Dita e pavarësisë vullosi lirinë e popullit shqiptar. Për këtë ditë u luftua për shekuj me radhë. Për këtë ditë ran shumë dëshmor që kombi shqiptar të formatonte vetveten në rrjedhën e moteve. Vlezër e motra, ditë e mi, do t'ju rrëfej një të fshehtë. Shokët e mi të udhës e të halëve, ata që janë këtu, e ata që se kemi pranë, të më fali. E rua një në zëmër këtë të fshetë, jo për vete, po që t'ju atregonje juve sot këtu, në këtë ditë të shënuar, dhe jashtë më mundonte. Ato të rrinin valë të ngrinin flamurin në 28 nëntorë, ju do të pyesni gjëbëri 28-a, gjëbëri 30-a. Por vlezër dhe motra shqiptar, në një dit të til, në 28 nëntor, të motit 1423, Skënderbeu ngriti në kruj flamurin e Shqipëris. Këtë flamur! Shqiptar është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë. Ndjenja e patriotizmit ka bërë që pas dyerve të muzeut, pas fletëve të historisë, pas portave të administratës, të ishin një numër koleksionistësh që mblodhën dhe ruajtën me shumë kujdes dhe shumë fanatizëm objekte të çmuara të trashëgimisë dhe kulturës në vend. Në raste si 99 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë, do të ishin pikërisht këto koleksionistë që në sajt të dashurisë së madhe që kanë për vendin, të ekspozonin për publikun e gjerë të gjitha objektet kulturore dhe të trashëgimisë së Shqipërisë.
Qyteti i Pogradecit do të ishte ai që përveç të qenurit një nga perlat e turizmit në vend, hapi stenda duke ekspozuar një numër objektesh të njohura, por edhe të papara ndonjëherë për publikun e gjerë. Gjatë ceremonisë së ekspozitës, portretet e koleksionistëve u mbeshën me një hije krenarie, dukej se ishte një moment i shumëpritur për ta, ku pas një pune të gjatë dhe të mundimshme, të nxjerrëshin në pa të tilla vlera dhe mbi të gjitha ballafaqimin e publikut me objekte reale për të cilat shkruajnë historinë. Po ashtu figurat e rëndësishme të politikës janë ato që e quajnë një detyrim promovimin e këtyre objekteve. Çfarë përmban ekspozita e 99 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë? Është një ekspozitë shumë interesante që organizohet nga Shoqata Mbarkombëtare e Koleksionistëve të Shqipërisë, e cila përbëhet nga disa njerëz shumë të apasionuar pas filatelisë, po edhe mbas materialeve shumë të ralla autentike që gjenden të gjithë trojet shqiptare. Është një ekspozitë që minimalisht përmban 25 flamuj original që janë ngritur në bar trojet shqiptare. Është një ekspozitë e cila përmban materiale historike unike, një pjesë e cilave edhe të publikuara për herë të parë, në përmjet të cilave unë jam i bindur që mund të shkruhet fare mirë historia e Shqipërisë. Unë besoj që historia e Shqipërisë mund të shkruhet shumë më lehtë, shumë më thjeshtë dhe shumë më saktë nga materialet që këta zotërinë të nderuar prezantojnë në ekspozitën e dytë në Pogradec, e para në 124 vjetorin e shkollës Shqipe, dhe e dyta tani në 99 vjetorin e pavarësisë. Ekspozita cila do vazhdojnë, do vijojnë edhe të paktën me dy ekspozita të tjera që do organizohen në fillim të këtij viti dhe me një tjetër në rastin e 100 vjetorit, do të thotë që vitin tjetër ne do kemi tre ekspozita. E para që do hapet shumë shpejt do jetë ekspozita me filatelinë e kësaj shoqate dhe pastaj me materiale të tjera të cilat lidhen po me historitë, me patriotizmin edhe me historinë e Shqipërisë. Të paktën për flamujt e publikuar këtu, po edhe për ato kapakët e syndykëve, për furkat dhe për këmborat që të gjitha kanë simbolin e Shqipërisë dhe mbajnë edhe vitin përkatës që fillon para 1912 dhe vazhdon pastaj me periudhën e tjera të mëvonshme, mendoj që kanë vlera patriotike të papara dhe me një janë shumë të çmuara për historinë e Shqipërisë. Pikërisht jam thënë të papara. Pjesa e tyre ndoshta janë ekspozuar edhe për herë të parë në për publikun e gjerë. Shumica e tyre janë të ekspozuara për herë të parë. Nuk janë thjesht flamuj, nuk janë thjesht filateli, pulla, si ato që shohim, nuk janë thjesht fotografi, por mes tyre ka edhe mbishkrime, ka vite, ka edhe mbishkrime, dhe nëpërmjet tyre arrin të kuptosh historinë. Le të shikojmë për shembull për Pogradecin, këtu ka disa arta të cilat tregojnë kohën kur Pogradeci nuk ka ekzistuar dhe aty lexon Starov dhe pastaj pas 10 vjetësh shikon që në një art të mëvonshme është shfaqur Pogradeci. Pra është tamam një ekspozitë e cila tregon se kur është krijuar qyteti i Pogradecit. Po jo vetëm kaq, por shikon që po jap një shembull shumë të thjeshtë. Ne kemi një klub futbolli i cili në sistemin e vet mban vitin 1937, ndërkohë që në materialet e këtushme unë gjeta që klubi i futbollit i Pogradecit është krijuar në vitin 1921 dhe në këtë ditë shkruan edhe gazeta Zëri i Shqipërisë i asaj kohe që për krijimin e një klubi të futbollit Pogradecit. Ne kemi fanfarën e qytetit të Pogradecit që ndodhet te kjo fotografi e rrallë mbrapa nesh, që është ngritur në vitin 1927 dhe po ashtu po të shikosh pak më tutje është një fotografi tjetër ku pogradecarët në vitin 1920 protestojnë ndaj fuqive të mëdha për vendimet e tyre për coptimin e Shqipërisë. Pra është një ekspozit me vlera kaq të çmuara sa që unë jam i bindur që edhe arkiva e shtetit ose institutet që merren me historinë e Shqipërisë do të ushin zili këtyre djemve me materialet që kanë prezantuar. Këtë shpëtim, qëfar pare qëtë kjo ekspozit në këtë ditë të shënuar? Kjo ekspozit ka materiale te për të ralla që lidhen me pavarësinë e Shqipërisë. Ka aktin e shpadhes së pavarësisë, ka hymnin e flamurit, njëkosisht ka dhe shumë flamuj kombëtar të cilët ne i kemi vendosur në mënyrë kronologjike. Përveç tyre, duke vlerësuar punën e rilinësave tanë, të cilët botuan mjaft libra
në gjuhën shqipe. Ne kemi vendosur këtu në këtë ekspozitë për herë të parë një dorëshkrim të Thimi Mitkos. Është një fjalor i pabotuar në italisht, greqisht edhe shqip. Është i vitit 1880 dhe mendojmë që në kuadrin e 100 vjetorit të pavarësisë ne ta botojmë këtë fjalor. Ne kemi gati për botim, po thjesht duam ta botojmë në një nivel cilësor. Ky është një zbulim tepër i rëndësishëm për të gjithë popullin shqiptar, sepse futet në radhën e fjalorëve tepër të radhë që ne kemi në shekullin e 19. Vlera është përmban ekspozita e 99 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Atëherë, përveç për kujtimit, kremtimit të 99 vjetorit, një nisëm e mregullushme, bashkisë të Progradecit, 99 vjetori pavarësisë, vlerat kanë objektet cilat paraqiten këtu, dhe janë objektet që paraqiten për herë të parë, sidomos, duhet të veçoj, koleksionin e flamurve. Flamurët ne kemi vendosur kronologjikisht, përveç asaj janë flamur original. Kuptohet që si qendër koleksionistësh neve grumbullojmë vetëm materiale, dokumenta, artefakte autentike, të cilat i vërtetojmë nga ana historike, kujdesemi i restaurojmë dhe i mirëmbajmë. Padyshim, të gjitha shoqërohen me kostot përkatëse, po kjo është kënaqësia jonë i akumulimit tyre dhe mbajtja tyre. Pra, kjo ekspozit, vlerën e mirëfillt e ka në prezantimin për herë të parë të këtyre objekteve cilat janë autentike shqiptare. Cilat janë vlerët e kësaj ekspozite? Hapja e kësaj ekspozite ka vlera të shumë anshme. E para unë e mendoj që është si një prag i fillimit të festimeve të 100 vjetorit të pavarësisë. E dyta, për reliket që ka, që janë objekte trashëgimie me vlerë të veçantë ose që mund të quhet edhe fondi i artë, këtu shpalosen shumë të tilla, e cila është një ekspozitë shumë dinjitoze dhe shumë e vlerësuar, qoftë nga ana e trashëgimisë kulturore, qoftë edhe nga ana e trashëgimisë historike që ka populli ynë. Në qoftë se të paret tonë u sakrifikun, luftun për mbrojtjen e simbolit kombëtar, tashi shoqata po i propagandon këto objekte që na kanë ngelur nga këto luftëtarë të së shkurës, dhe duke i propagandu është edhe një vlerësim për brezin ose për brezat të tërë që kanë luftu për mbrojtjen e simbolit ton kombëtar. E dyta, i është edhe një respekt dhe nderim që bëhet që këto relike, që janë objekte të fondit të artë të kulturës ton, po i shpalosen publikut dhe kryesisht brezit të ri, dhe sidomos në një vit krenarie që po hym në vitin e 100 vjetorit të pavarësisë së kombit të shqiptar, sepse pavarësia nuk është e Republikës së Shqipërisë. Me 28 nanor, përfaqësuesit e mbar kombit kanë shpallur pavarësinë e gjithë kombit shqiptar, gjithë popullsisë autoktone që banonte në Ballkan. Për herë të parë për publikun e gjerë u shfaqën 25 flamuj të periudhave të ndryshme. Flamuri kombëtar i vitit 1905, flamuri shoqërisë Besa Bes i vitit 1909. Flamuri të përdorur për para vitit 1912, flamuri familjes Iftica i vitit 1917, flamuri i mbretërisë shqiptare deri tek flamurit e ditëve të sotme. Ky ishte një nga kontributet më të vëra të drejtorit të shoqatës së koleksionistëve. Në këtë ekspozitë u paraqiten 25 flamuri kombëtar që datonin nga viti 1904 deri në ditët të sotme. Pra në mënyrë kronologjike ne paraqitëm se si ka lëvizur simboli kombit shqiptar në këto 100 vjet. Po variantet e flamurit, cilat janë variantet e flamurit? Direkt mas shpalljes së pavarësisë, që nga viti 1914 e në vazhdim deri në vitin 1924, ka pas shkrime të ndryshme, të shumta në shtypin e kohës, ku diskutohej për
për flamurin i cili u ngrit në balkonin e shtëpisë Xhemi Vlorës. Një variant është ai Marigos, pasaj një variant tjetër është ai Koli Rodhes, një variant është i Spiridoni Ilos, edhe në vazhdim. Pra, variantet kryesore janë të ai flamuri që ka ardhur me Ismail Qemalin edhe dërgatën e shoqërisë bashkimit të Bukureshtit dhe variantin tjetër është i shoqërisë Besabes. Ne të dy këto imazhe, të dy këto flamuj i kishim në ekspozitën tonë. Dihet që në atë kohë shoqëria Besabes në që e krijuar në vitin 1907 në Boston pati prodhuar shumë flamuj të cilët ishin të stamposur me përmasën 1:1:40. Këto flamur, së bashku me flamurin amerikan, u paraqiteshin në mitingjet që zhvillonte kjo shoqëri. Ne në ekspozitë paraqitëm edhe një fotografi ku ka dalë fanoli me antarë të shoqërisë Besabes, ku është pikërisht flamuri i kësaj shoqërie. Dhe nga viti 1910, nga këto flamur, është dokumentuar që shumë nga këta flamur ka nyu në Shqipëri. Konkretisht simboli është shqiponja dy krenore që me kalimin e viteve, pse edhe ndryshimet e saj sigurisht tek flatrat. Kur u shfaq për herë të parë ky simbol tek flamuria? Si simbol në Shqipëri evidentohet që nga shekulli 6 para erës së re, pra në zbukurime të ndryshme që shoqëronin veshjet e para ilirëve, po i quajmë kështu, vion pasaj në kulturën e arbërit, në zbulimet e komanit, kemi vëth të cilët janë me shqiponjën me dy krerë, edhe ne kemi shfrizuar një nga këta vëth duke stilizuar vullën e qendrës sonë. Edhe ky simbol pasaj vion në etnokulturën shqiptare, në veshjet, në punimet e drurit, në punimet e gurit, në zbukurimet e ndryshme të nuseve, e në vim. Këto flamuj ishin pjesa më e veçante e ekspozitës, flamuj të cilat duart e vajzave shqiptare kanë thurur në nënhumbëtirën e varfërisë, duke përqafuar fort ndjenjën e patriotizmit. E quar nga kjo ekspozit, dhe e cila i arritë dhe vlerët, dhe e vlerëson si një ekspozit me vlera kombëtare, me fjallë edhe jashtë arealit të shtetit tonë shqiptar, janë reliktet e flamujve të cilet kanë ngarkesën emocionale të disa brezave që i kanë mbajtur, i kanë lartësuar, i kanë stolisur shpite tyre dhe kanë qenë gëzimi, kanë qenë edhe e vetëmja nga ana emocionale shpres të cilave juan drejtuar në ato vite shumë të vështira. Këtu shohim flamuj që nga viti 1910 dhe deri në flamuj të ditetve të sotshme. Por, vlen për të vequar pasuria shumë e madhe e kësaj ekspozite që ka flamuj relikte, do me thonë flamuj original, deri nga viti 1922, gjëra që janë të ralla. Dhe po t'i marim si vlerësime, këto janë vlerësojnë si objekte të veçanta të trashëgimis kulturore të fondit të historisë dhe etnokulturës së popullit shqiptarë. Periudhe historike i përkasin këto flamuj? Këto i përkasin periudhës pak para shpalljes së pavarësisë dhe vinë thamë që ka dhe relikte deri në ditët e sotshme, po ato që duhet neve t'i vlerësojmë dhe drejtohet emocioni jonë kur i shohim, janë ato deri në vitin 1922, sepse duhet të dim, ndoshta dhe për dëgjusit mund të themi që
1922-shin, pastaj flamuri është sankcionu mënyra e Shqiponjës se si do jetë, sepse kishim një shtet, tashi edhe të mirë organizum, edhe me administratë dhe me të gjitha. Dhe nga 1912-a deri në atë, ndryshon forma grafike e flamurit, janë problemet të tjera pse si e qysh e tek, problemet shumë të drejta që i kanë përballuar rilindasit dhe patriotët tonë gjatë kohës së pavarësisë, dhe flamuri gjithmonë ishte ai nga cilin gjithë populli shqiptar drejtonte sytë dhe ishte një mbushje me emocion dhe një krenari që na e kanë lënë edhe neve dhe këtu shpalosën. Himni i flamurit është ai që në pak vargje i jep zë të gjithë historisë së pavarësisë. Kemi dhe himnin e flamurit, që ka një histori që ndoshta jo të gjithë e dinë, domethënë që kur ka ardhur himni në Shqipëri për flamurin shqiptar? Po. Së pari dojo t'i thoja që kërkesa për një hymn të flamurit u bë nga Shoqëria Shpresa e Bukureshtit në vitin 1903. Ajo nxori një shpallje ku kërkonte që të bëhej një poezi e cila të shoqërohej pasaj me muzikë, edhe për këtë vuri edhe një shumë parash. Ai që do ta realizonte këtë do të merrte një shumë parash. Dhe në vitin 1904 kemi Azdrenin që boton hymnin e flamurit, i cili u ribotua me variante pak të ndryshuara deri në vitin 1912 ke Liria e Shqipërisë. Por hymni u realizua në vitin 1907 edhe u përdor një muzikë e gatshme Ciprian Polumbesku, është një kompozitor rumun shumë i njohur, i cili faktikisht kishte vdekur kur u shfryzua poezia e tij. Dhe ai ka mbaruar konservatorin në Vjenë, edhe po ta shikosh edhe muzika e hymnit ka një natyrë të muzikës vieneze, pra. Në vitin 1910 kemi dëshminë e parë në shtypin e kohës, në gazetën Korça, në prill 1910-s, banda e lirisë hynë në fshatin Darë duke lutur hymnin e Azdrenit, pra hymnin e flamurit. Kjo është dëshmia e parë që vërteton. Ka dhe variante tjera. Lazgush Paradesi thot që hymni ka hyrë që në fund të vitit 1908, pra pas shpalljes së konstitucionit në korrik 1908-s, u krijon shumë shoqëri dhe klube patriotike, dhe në këtë periud vjen edhe, si pas Lazgush Paradesi, vjen dhe hymni i flamurit në Shqipëri, pra nga Bukureshi në Shqipëri. Në periudat të ndryshme, grafika e flamurit kombëtar pësoj ndryshime, fakt që dëshmon se rrugëtimi drejt lirisë ishte një nga më të vështirët për kombin shqiptar, duke u përballur me një betejë të vazhdueshme kundër çdo lloj interesi. Flamurët që ishin ekspozuar në ekspozitë ishin të ndryshëm, domethënë, ku tregojnë që gjatë rrugëtimit të tij, performimin e flamurit ka pasur ndryshime, ka pasur ndryshime derisa ka arritur në formën që është sot e kësaj dite që është e pandryshueshme, le të themi. Çfarë më thoni lidhje me këto pjesë të flamurit? Për të shpjeguar ndryshimin grafik të këtyre flamujve relike, të cilët janë ekspozuar në këtë ekspozitë me mjaft dinjitet dhe me vlera, duhet të hidhemi tek forma e kujtesës së flamurit që kishin shqiptarët para vitit 1912. Neve e dim që flamuri kombëtar shqiptar është përcaktuar i tillë në mars të 1444 dhe është të trashëguar në forma nga më të ndryshmet. E kemi tek barri Konstantin Kastriotit, njëpi i Skënderbeut një vitin 1500, e kemi tek barri një kastriotasi tjetër në një kishë në Mazenjë, në Pulje në Itali, e kemi tek kisha e Shën Rodonit, e cila ka qenë një kishë që i kushtoi dhe ishte nën patronazhin e Mamica Kastriotit kur ajo ishte beqare, e kemi në një hartë të vitit 1459 të pikturuar mbi bakër, siç ishte modeli edhe forma atëhershme se shtypshkronjat dhe shtypshkrimet ishin tepër të ralla, është hartë me flamurin grafikisht original që ruhet në një koleksion privat në Chicago të Shteteve të Bashkuara të Amerikës,
E kemi në vullën e plisësisë së arbrit të vitit 1593, e cila është vazhdimësi e shqiponjës eksakte grafikisht të Gjergj Kastriotit Skënderbeu, i cili edhe Gjergj Kastrioti Skënderbeu e kishte të familjes së tij të Kastriotëve në vitin 1898, kur Faik Konica në Bruksel fabrikoi, themi fabrikoi sepse ai e stampoi në mënyrë industriale flamurin kombëtar shqiptar në bezë. Ky flamur i Faik Konicës u përhap për një herë. Këtu kemi domethënien e ndryshimit grafik të flamurit shqiptar që fillon. Duke qenë se Shqipëria kufizohej me Serbinë, Malinezi, me kishën autoqefale greke, me Austro-Hungarinë që ishte një perëndori jashtëzakonisht e njohur në Europë, me Rusinë, të cilat të gjitha kishin flamuj shqiponjë dykrenare me flatrat e rëna poshtë, ashtu siç është edhe flamuri i Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Faik Konica në konsultime me të tjerët, dhe atëhera ato kanë një kontribut të madh, arriti që të bëjë një ndryshim paraqitjes grafike të shqiponjës së flamurit ton për të identifiku, për të dallu, për të pasur veçorinë e flamurit të veçantë në mes të këtyre të gjithë flamujve dhe stemave e simboleve që kishin edhe shtetet përreth, edhe këto shtete shumë të fuqishëm dhe me një influencë në Ballkanin dhe në Europë. Dhe aty është bërë një ringritje e flatrave të shqiponjës pak anash të hapura. Dhe ai flamur vazhdoi të përhapet. Por gjatë kësaj periudhe kemi pasur edhe flamuj të tjerë, të cilët nuk u adaptuan dhe nuk u përshtaten me flamurin e Faik Konicës, por ishin vazhdimësi e simbolit shqiponjës dykrenare, të cilën në atë formë njihen, mjafton të ishte fushë kuqe dhe një shqiponjë dykrenare. Me shpalljen e pavarësisë aty u ngrit edhe flamuri. Flamuri mendohet që është i përjardhur nga këto të Faik Konicës dhe të Aladër Kastriotit, dhe kronikat e kohës se kanë që mbrenda ditës të shpalljes së flamurit, me flamuj u paisën të gjitha zyrat e Vlorë, e qytetit të Vlorës, dhe u bën edhe manifestime para konsulatës austro-hungareze që ishte në Vlorë dhe para konsulatës italiane që ishin në Vlorë. Të dyja këto konsulata e përshëndetën shpalljen e pavarësisë. Vitet kalojnë, erdhi në Shqipëri Princ Vidi, i cili erdhi me një vendim të fuqive të mëdha. Princ Vidi zyrtarisht ndryshoi formën e flamurit të principatës së Shqipërisë, sepse kështu ishte vendosur, do ishte principat dhe në krye të vitit do bëhej mbretëri. Erdhi lufta e parë botërore, lufta e parë botërore dihet që ka shkatërrim, por shqiptarët vazhdimisht në klubet e tyre patriotike, në qetat e tyre luftëtare përdornin flamuj, dhe kjo është një burim që flamujt përdoreshin grafikisht të ndryshëm, por me konceptin që ky është flamuri shqiptar. Kjo ka vazhduar deri në vitin 1922, ku kemi të parit dokument nga shteti shqiptar, i cili identifikon dhe saktëson dhe detyron në mënyrë administrative që të gjithë flamujt që përdoren në ceremonitë të ndryshme shoqërore dhe zyrtare të kishin këtë formë grafike, e cila ju është shpërndarë me qarkore. Dhe me këtë periudhë fillon identifikimi dhe unisimi i anës grafike të flamurit kombëtar shqiptar. Por kjo aspak nuk e erëson vlerën e atyre flamujve që kanë në një ndryshim grafik në paraqitjen e tyre të kësaj periudhe më përpara. Pastaj kemi periudhën e mbretërisë, e cila u saktësu flamuri dhe vazhdoi të praktikohej. Është shumë interesant për shembull që gjatë luftës nacionale qirimtare ne gjejmë disa flamuj që kanë qenë të dëshmorëve, të cilët neve duhet i nderojmë, edhe ato kanë rënë në luftë kundër pushtuesit të huaj, por që mbanin flamuj prapë të ndryshëm nga ato të qeverisë shqiptare, mbretërisë shqiptare para ardhse e luftës, sepse ato nuk donin që të pranonin që me pridalet e cilave luftonin, të luftonin me flamurin e mbretërisë. Pas vendosjes shtetit që doli nga lufta,
me në kryen Verhoxhën, kemi në 26-ën të saksionum flamurin kombëtar shqiptar, që jashtë pasa ardhës i vazhdimësisë së shtetit shqiptar të më përparshëm, por që ka yllin sipër. Këtu fillon një ndryshim edhe në botimet zyrtare, edhe në saksionimet kushtetuese, thuhet që ky është flamuri shqiptar i Republikës së Shqipërisë, por nuk është flamuri kombëtar. Flamuri kombëtar patjetër se nuk praktikohej dhe përdorej në Shqipëri, ishte pa yll. Një koleksion që mund të quaj pa u druajtur unik në vend, janë pullat amerikane me flamurin shqiptar i vitit 1943. Këto pulla dëshmojnë se për herë të parë që prej vitit 1894, Byroja Kombëtare e Botimeve të Shteteve të Bashkuara bashkëpunoi me një firmë amerikane të kartë monedave për të shtypur serinë e pullave të flamurve. Kjo u bë që pullat të shtypeshin me një proces special me ngjyra. Zoti Jovan, kontributi juaj në këtë ekspozitë është i paçmueshëm, që përfshin pikërisht fushën e filatelisë, por është shumë i veçantë në llojin e tij. Çfarë përmban konkretisht? Atëherë, me rastin e ekspozitës së flamurve për festën kombëtare të Shqipërisë, organizuar nga shoqata e numizmatëve shqiptar, meqense kjo ekspozitë bëhet në qytetin e Poradecit, nga i cili un jam, atëherë unë janë djeva vetës për detyrë për të paraqetur një koleksion, të themi unikal, të pullës amerikane me flamurin shqiptar. Në këtë ekspozit kam paraqitur të paktën 100 kartë postale, një pjesë të udhëtuara, një pjesë zarfa e emetimit të ditës së parë, pikërisht me këtë pullë. Historikisht, dihet që në Shtetet e Bashkuara, në vitin 1923, është botuar seria e flamurve quhet, një seri me 13 pulla të vendeve të pushtuara nga forcat e Aksit ose nga forcat nazifashiste. Midis tyre është edhe pulla me flamurin e Shqipërisë. Pulla është shumë interesante, sepse përveç flamurit që është në qendër, ka dhe dy objekte, në krahun e majtë të pullës është Feniksi, që është zogu mitologjik, dhe në krahun e djathtë është një njeri i ullur në gjunjë me kratë për pjetë që simbolizon thyrjen e prangave të dhunës dhe aspiratën për liri. Nisur nga kjo pull, është një pull të cilën unë e kam gjuajtur gjatë shumë viteve që merem me këtë punë, dhe të ashtim jam bërë të paktën 100 e ca kartë postale, dhe me qenë se sot në Poradec hapet ekspozita e flamurve, unë po e përsëris janë djeva vetës për detyrë për të hapur këtë pjesë të ekspozitës me kartë postale amerikane me pullën me flamurin shqiptar, gjë që përbën një gjë të rrallë. Fanfara e Pogradecit ishte orkestra e cila ka përcjell tingull që u krijuan për të kënduar gjuhën shqipe. Në vitin 1927, Bashkia e Pogradecit thëriti për organizimin e fanfarës së qytetit muzikantin e afirmuar Luiq Filaj. Brenda një periudhe të shkurtër, ngriti fanfarën prej rreth 20 muzikantësh. Në shtator të vitit 1927, fanfara luajti himnin kombëtar. Në sajt të kontributit të koleksionistëve, u bë e mundur që ekzistenca e tyre të ekspozohej për herë të parë. Por nuk janë të vetmet që shfaqen për herë të parë në këtë ekspozitë. Tjetër për të parë për publikun e gjerë në këtë ekspozitë? Të parë ka fotografi të cilët lidhen me vetë Pogradecin. Është një fanfare vitit 1927 që ka krijuar Pogradeci, domthonë mjaftë herët, është e habitshme, po faktikisht që kjo fanfare ka ekzistuar në drejtimin e Luiq Files. Janë festimet që janë organizuar në Pogradec në vite të ndryshme.
duke përkujtuar shpallin e pavarësis, 28 nëntor 1912, apo protestat të përgradës fëtësarve ndaj fuqive të mëdha për ruajtjen e territoreve të Shqipërisë. Burari dhe Furka, çfarë periudhë historike përkasin ato? Të paktën mund të them që në mas Furka nuk përdoret më tani. Të paktën ka 40-50 vjet që s'përdoret. Dhe këto janë mbi 50 vjeçare, janë mbi të objekte etnografike mbi të cilat është kushtuar një punë e, domethënë, e kujdesshme, një art mund të quhet, konsiderohet primitiv, por ku gjejmë edhe zbulojmë elemente, domethënë, me frymë kombëtare, siç është flamuri shqiptar, që neve kemi evidentuar edhe në objekte tjera etnografike, si në fyej, në boshte, apo në veshjet e burrave dhe të grave. Çfarë do të mbeçonit nga të gjitha pjesët që janë ekspozuar në këtë ditë? Pra, siç thash, objektet paraqiten për herë të parë, kanë vlerat e tyre specifike, janë gjetje secila në vetveten e saj, por se mua, me qënë se vi nga një background historik, i akademisë historike, më bën përshtypje kjo fotografi, e cila botohet këtu për herë të parë, dhe kemi festimin e 28 nëntorit, paradës 28 nëntorit, 1924 në Tiran, fotoja e mësipërme, paraqet liderin e atëhershëm, Enver Hoxhën, bashkë me udhëheqësit cilët më vonë u ekzekutuan prej tij, ndërsa fotoja e poshme paraqet një ushtar amerikan, një avion amerikan, që fluturon mbi paradë. Janë gjitha këta fakte që kanë mbetur të heshtura, janë fshehur nga administrata e atëhershme, dhe këta dalin këtu për herë të parë. Është koha që shqiptarët, në bazë zbulimit të këtyre objekteve, vlerave, të njihen me historinë ashtu siç ka qenë. Madje do të shtoja që në fjalën të cilën ne kemi tekstin origjinal, në fjalën e Enver Hoxha, në këtë paradë thotë që sot kremtojmë 28 nëntorin, festën e pavarësisë dhe çlirimin e Shqipërisë. Pra i debati i famshëm që diskutohet. Ndërkohë, ndër objektet që kishit që ekspozoheshin, ishte edhe foto e fluturimi i parë dhe foto e Enver Hoxhës aty. Dhe çfarë lidhje kanë këto mes njëra tjetrës? Duke qenë se ekspozita u bazua mbi kritere kronologjike, edhe ne ishim të detyruar ta vinim edhe flamurin me yll. Edhe historia e flamurit me yll pikërisht fillon me 28 nëntor 1944. Dhe në para hotel datit u ngrit një tribun, faktikisht Shqiponia që ndodhet në këtë tribun nuk e ka yllin. Por që mos keq kuptohemi, ky yll pasaj u vendos, u sankcionua nga asambleja kushtetutëse dhe vijoi në vazhdim. Duket se edhe brezat e rinj po ushqejnë pasionin për të mbledhur kësisoj vlerash kulturore. Pikërisht një studiues i ri në mosh, gjithashtu edhe koleksionist, bëri të mundur ekspozimin e një sër objektesh teje të rëndësishme që kanë trashëguar në kohë ngjarje, kulturë dhe trashëgimi të vendit. Sa i përket pjesës të koleksionit që unë kam sjellë sot tu, normalisht kishte të bënte me firmëtarët e aktit pavarësisë, me veprimtarinë politike dhe shoqërore,
të lëvizjes për çlirim kombëtar nga fillimet, pra rreth viteve të lidhjes së shqiptarit Prizrenit, kuvente të ndryshme, figura të ndryshme që janë përfaqësuar nëpër kuvente apo nëpër delegacione të ndryshme jashtë apo brenda vendit, dhe deri për sa i përket periudhës të vitit 1912. Më tutje është thjesht një dokument shumë interesant i fillimit të viteve 20, i cili është regjistrimi në një disk gramofoni i himnit të Shqipërisë, i ekzekutuar nga kori me 3-0 i nxënësve të shkollës normale femërore të Korçës. Dhe kjo është normalisht një ekspozim nga materialet e këtij disku. Normalisht disku sot dhe mund të riprodhohet për të dhënë atë mbetje zanore që mund të ketë deri në kohët e sotme. Përsa e përket dokumentave të tjera, kam sjell disa flamuj, të cilët janë periudhës të kohëve të ndryshme, dhe më interesant është ky i vitit 1904, që për momentin është flamuri më i vjetër i gjendur në Korçë, është në format pak a shumë A4 dhe është pikturuar me bojën e zezë, si dhe është qepur me petë të verdhë për zbukurimet e ndryshme të tij. Gjë shumë interesante në këtë ekspozitë dhe që është nga përpjekjet e para që bëhet përsa e përket dokumentimit të 40 firmatarëve të aktit pavarësisë, janë që kam mundur që të mbledh pothuajse të gjitha fotografitë e të 40 firmatarëve të aktit pavarësisë. Dhe normalisht që nuk ka qenë një punë e vogël, sepse ata janë të periudhave të ndryshme, kanë skan familjar, arkivat ekzistojnë, nuk ekzistojnë, bile ka patur raste të tilla që dhe familjarët kanë erdhur dhe kanë kërkuar tek unë fotografitë e personit të afërm të tyre që është në shkruesi i aktit pavarësisë. Diçka tjetër interesante është botimi me rastin e 25 vjetorit të pavarësisë. Në vitin 1937 dokumentit original që mund të quhet ndryshe dhe certifikata e lindjes të shtetit shqiptar. Ky është një dokument i cili përbëhet nga 4 faqe dhe që përmban të 40 nënshkrimet e delegatëve të qyteteve të ndryshme të Shqipërisë dhe njëkohësisht të delegatëve të kolonive të shqiptarëve jashtë Adheut, siç mund të jetë për shembull kolonia e shqiptarëve të Rumanisë që ishte me kryesinë e saj në Bukuresht. Është shumë interesant një fakt i bukur që thotë çmimi është 3 lek copa, i shitur në vitin 1937, ndërkohë kur që sot ne mund të shtojmë disa zero mbrapa këtij treshit dhe prapë nuk kemi mundësi për të gjetur originalin e tij. Të mendohet që në jetën e përditshme rëndom ndodh që të harrojmë të kaluarën. Koha është ajo që shkrumbon çdo emocion të përjetuar, çdo ngjarje të jetuar. Por tek shfaqjen kësaj objektesh, gjithçka kthehet pas si papritur. Gjithçka përjetohet me një vrrull emocionesh, veç të tjerash, ndaj shërbejnë kësaj ekspozitash për të mbajtur gjallë gjithçka i përket së shkuarës.